dita e djeshme ka qenë një ditë mjaft e gëzuar për çiftin Luizelli dhe Chiara Tito. Luizelli me anë të këngës së tij të re konfirmoi shtatzaninë e Chiarës dhe se po presi një vajzë. Të shumta ishin urimet dhe komplimentet që mori çifti nga personat e estradës dhe siç e premtoi në një intervistë pak ditë më parë, Efi Dheves i ka uruar publikisht Luizin dhe Chiarën për fëmijën që po presin. Shumë urime ka shkruar ajo poshtë videos së ndarë nga dyshja. Komentit e saj ka kthyer përgjigje Chiara Tito duke i shkruar shumë faleminderit.